Tirana mirëpriti mbledhjen e 6 të dy qeverive shqiptare. 14 marrëveshje mes tyre edhe përmirësime për ato të nënshkruara më parë, morën bekimin e dy liderëve shqiptar. Që e kthejnë portën e Durrësit në një port të Kosovës de facto. Për te i kufirit presin që Kosova të ketë mundësi të shfrytëzojë burimet energjetike të Skavicës, Rama dhe lajmin e financimit amerikan që ka siguruar, duke i lënë derën hapur edhe Prishtinës. Ne firmosim një marrëveshje për Skavicën, që do të financohet nga Shtetet Bashkuara, sepse diversifikimi i burimeve në një treg të integruar bashkarisht është shumë potencial i madh. Motoja rreth së cilës ulën ekipet qeveritare, bashk pa kufi në një rajon pa kufi, ishte pika nevralgjike që Rama nuk e la të kalonte pa vëmendje, ndërsa vet Hoti kërkoi që qasja të jetë rajonale. Ambicia jon është heqja e kufirit në Shqipërisë e Kosovës. Krijoi një momentum të ri në bashkëpunimin tonë ndërshtetëror. Tani që tabuja e Shengenit rajonal ka rënë sipas Ramës, është koha për të ecur më shpejt. Për krah kryeministrit shqiptar në mbledhjen e ardhshme të Shengenit rajonal, do të shtohet një karrige edhe për Abdulla Hutin, edhe pse sipas tij do të jetë përkohësisht. Zbatojmë 4 lirit dhe sot ne folëm për heqjen e kufirit. Keni sigur që s'ka si guxon njëri në Beograd qohë dhe thot që shkjo Shqipëria madhe. Nuk ka si guxon njëri të vi këtu nga Bruxelli, Washington, thot që shkjo. Pse? Sepse ne kemi hyrë në procesin rajonal. Në takimet e ardhshme të liderve të balkonit perëndimor, ne do të ulemi ta diskutojmë këtë iniciativë, sepse është vetëm në nivel të iniciativës, edhe të sigurohemi që e para ne bashkohemi në këtë iniciativë, si palë plotësisht e barabartë, edhe dyta ndërtojmë një projekt të përkohshëm të lëvizjes së lirë të qytetarëve dhe të madhreve, derisa të përmbyllet komplet integrimi evropian i regionit. Në javët e ardhshme, kryeministri Edi Rama njoftoi se do t'i kthejë vizitën kryeministrit kosovar për të detajuar marrëveshjen që do bëjë de facto dhe de jure portin e Durrësit një tokë doganore të Kosovës. Me atë që s'ka të bëjmë ne fare.